njerë, jo ka njerë, po. Jo, apo loni? Që, ju do sot blec, veç të shyshe se si është puna. Disa ankesa po i kam për qytetarëve, që po pijet tu, po pijet domi. Dhe trajtimi i qytetarëve nuk po është nivelin e duhur. Thash dal blecve të këqyrë, të ras qytetarëve se çka po duhet. Nuk të shka në rregull po shkon? Po, relativisht po. Mirë. Na po i përmbahëm, po kërkojmë edhe pacientat me u përmbaj, pak po lypim rregull. Kjo bo bo i Fatimit. Vetëdijsu, po mundohen me na përcjell ato që ka për Unë me lutë, ju kodit e dini, me trajtu sa ma mirë që Se vene. A jeni mirë? Si jeni? A keni mujt? Që, jo, si jeni? Vallaj që mirë. Si po shkoj punë? Apoloni? Që, do na pak blec me po ku jeni, çka jeni dhe çka po bëni. A jeni të punim se do shtoj shumë shpesh. Neve na motivoni sa herë vini, muna me ju dhonë informat për ditën e sotit që që deri tash kur po bisedojna 85 pacienta i kemë të krym, 86. Të gjitha parametrat që i kërkon standardi i nivelit që QKMF-së. Tepër se 10 minuta për arsye se kanë terminet e caktuara. Edhe drejtorat që i kemë na, na kanë furnizu me material e pajisje, na nuk kemë problem krizë deri në shtator. Me vati na furnizu me reagensa, maqinat e kemë funksion, mundi mi po që 5 maqina jenë gjendje gati juve. Okej, edhe për krahët do ta keni fuqishëm për me, sepse ne jemi të institucioni që ndihmon mas shumë të popullit kur ka nevojë mas mas e, mas rëndë. Njeriu kur është smut, është ai i cili kërkon ndihmë dhe na duhet me dhënë ndihmë. Unë ju kisha dhënë edhe një informacion që për 12.000 pacienta që kemë llogarit që do t'i kemi, me të gjithë parametrat, i kemi shpenzimet më të vogla se një euro edhe këtë vit. Bravo. Ma të vogla se një euro e kemi për një pacient. Mendoj që është standard i dëshirueshëm për të shërbimin në nivel të Kosovës. Vjet e kemi pas 84 cent, po shpresoj që këtë vit prap do të dalim dikun aty. Kjo ardhja ime ka qenë blec, vetëm me pa se si po shkojnë punë, me vetë qytetarët të cilët janë me nevojë, se apo i përgjigjni ashtu që kam dëshirën. Dhe deri tani nuk kom has asnjë njeri që ka thonë diçka të keq. Unë kam dëshirë me qenë në funksion edhe në shërbim qytetarit, a me përkrahjen e juve na do të rrisim edhe nga në shmëri. Okej, përkrahjen e keni për me, ju dini. Gjitha të mirat, shëndet. Po, ku janë pjesa për Qa i keni punë? Që kush ke punë? Mirë, mirë, jo. Apo keni probleme? Jo, jo. Punë po? Po, po, i kanë, po. Shëndeti oral punohet Shumë mirë, mirë punohet. më thonë kushtet të të t'i ofrojnë me kujdesin primar, punojnë me gjithë ato që kemi mundësi. Po mundohemi me furnizu, shërbimin kryen mirë Jo, do të keni kontinuere. furnizimin sot prej disa Po. formave. Super. Po, po, Na e di që të gjithë Gjithmonë ka për ma që mirë. gjithmonë ka për ma mirë, po dhe qështu që është kjo funksion. Drejtar. Si të vish një karik mirë Po, sigurisht që kena me punë një karrik mirë. Po unë deri me tani jam kon shumë i nxonë me punë dhe i kom pas probleme shumë tjera, të cilat ju nuk i dini, të merrna edhe me juve dhe me të gjitha të që janë në nivelit komunal. Kështu që sigurisht që do të keni edhe këtë këtë ulëse shumë më të mirë se si është. Por ma tepër urgjente. Po, gjendja është kjo që është, kishim pas dëshirë se në iniciativë juaj me siguri. Po me qenë shumë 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 e mirësore. Shumë e mirësore. Ma të mira, me që thotë na mundohem me bo ma të mira, me çto që i kemi. A jeni mirë? Qa i keni punë? Apo lodhi? Qysh po shkojnë punë? A jeni të punu fort a pak a mes? Vallai sa po mundemi. A në be, a po kërkesa shumë? Kërkesa sa ka nevojë, ka kërkesa mjaftueshme. Të do të thonë Sa i bëni, sa i bëni një aty? Shkojnë veç fazat e punës, do të thonë Pra, nuk përfaqësisht, është vetëm, po duhet edhe fazat vinë punë. Jo. Jo, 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 kjo është për një muj, mos A një muj. kupton për një muaj. Një muj 20 copa. 25. Dy, dy, Mirë, Mirë, mirë. Po, mirë, me Ata nuk paguajnë. Jo, krejt, krejt. Rasti sociale, e këta tjetë paguajnë. Mirë po deri vonë kam pagu gjithë, se që ashtu ka qenë. Mirë, urdhri i tash, drejtorisë, Kryetari janë kam të lirum të pagu gjithë. Tash e tu, Po Ata ka njeri paguajnë, që po, hiç jo. punon, e këtu protezat i paguajnë, se s'ka asnjë Në moshën 65 vjeçare paguaj. Po. Që, Nëse s'ka karton social. Që nuk ka karton socialit edhe që Ai s'është paguaj. invalid ose në një A kur kun bo qëto proteza s'paguajnë, këtu Ale vetëm ndërrojmë ndërhyje. Ata ndërhyjnë, ata i kryejnë tjetër kont. Ata i kanë tjetër, ata i ata i paguajnë në shërbimet 1 euro participimi që ka qenë. Është një moment, rak, s'është ky qartë. Ë, Protezat parciale edhe totale, pacientat ndodh që është shumë i varfër, po se ka çat libre, s'është e Ja, vërtetë. s'është e E, s'është e vërtetë. vërtetë. Çati mi pa flet pagesat, krejt nuk ka. Vetëm Me tre Deri kada. Do të thotë krejt kanë pagu. Kam pagu. Krejt kanë pagu. Gjithë kanë Edhe ai e, sumut psiqik, paramendoni sumut psiqik janë ardhur, e di ky shumë mirë, unë jam shkuj kun thonë, mas pari po kam frikë, s'kam sigurim, mundet ai me më sulmu, ka të li fal smuti psiqik. Mos ki gale, ja, ne jena na këtu, jena këtu, ma kanë pru një teknik sa kum punu. Qaj smuti psiqik ka pagu. Kam pagu njerëzit që janë e, prej TBC-s, prej sanatoriumit janë ardhur, prej PS Mitrovica Liqetë. Veteran të I luftës, kanë po bu. kine që Veteran ma të da, luftës, edhe dëshmorë. Dëshmorë, Kanë kanë pagu, pagu. krejt kanë pagu. Nuk pagu. Deri vjet kur u bë problem Deri vjet nuk paguan më kërkosh. E vjet u kon 2013, më fal, jo A nuk 2012. paguan kërkosh kryetar derisa unë kom O hiç se urdhrin si kam ki pru me pagu. shkrim, po na ki lon Kam vjerun pagu. as me shkrim E as vjen hiç. përgjegjësia. Se si ki pru, unë e kam hala me shkrim që duhet me pagu, me Jo. shkrim se ki pru. Jo, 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 jo. Okej. S'është e vërtetë. Okej. Jo. Sot kam ju ardhur në shkrim që mos e pagu kërkosh. Shumë mirë, se që më kom me shkrim hala. Edhe që motra kjo, deri në sa në rritje le të sheh kryetari vet, qysh të Asnjë libër nuk u zanë më më evidencuar një që ka paguar dhe sot ka marrë në shkrim juve, unë Po kom e janë normale ata për krime Unë kom e ekonomike, për vërtetuar. për janë normë. Kryetar, nuk Unë nuk kom e i pagu prej vërtetuar, vitit- prej unë vitit kom e katër. vërtetuar. Ja, unë kom e vërtetuar që ju ka ardhur në shkrim sot, edhe numrin më jap telefonit lutna, edhe kom ju pjesë që ai ka ardhur se ka ardhur. Edhe nuk u zënë një njeri me pagu këtë. Pikë. Po zotri kryetar, ministria ka pru mos me paguj, ta e ka shti njerëz me paguj. E para, tash, Po, gjena, pa qysh është e është e vërtetë, vërtetë, s'është e po që ku i kena vërtetë, të pagesat, s'është e vërtetë. që ku i bi Nuk që është to, e pritni vërtetë. që to, që krejt shyqyr zotit i kam dokument, ka qenë policia e krimeve ekonomike, tri Ka gjirologari e qenë- kon, edhe tri Qa po llogari të thonë? ndryshme i keni shti njerëzit me pagu. Apo ma po Jo, ta di, bre. apo ta di, Që që tash, librin e krejt i kena se unë kopje të më Qa është e zgjidhëm që O, nuk është. Po veç që Sinqerisht. Shërbime tjera që jepen ato duhet më pagu prej qytetarëve, domethënë të keni të qartë, janë ka shërbime më shanë shërimi i dhamit, nxjerrja e dhamit. Po folëm për ato po tani. Po e për Na po folëm për çdo që të çajnë. Më lyma. Tash e kanë aktivizu edhe një specialistët protetikës. Tash, specialista protetikës e ka pjesën klinike, ku merren masat e ku vazhdojnë, kurse kjo pjesa marohen dhamë. Në krejt Kosovën, na i kena vizitu vitin e kalum, na ka shtinë kryetari, me shku me vizitu qendra në Kosovë, edhe në ato qendra të Kosovës krejt punojnë 3-4 specialista, 20 teknik dhëmve. Këtu jena 2 teknik dhëmve, 2 specialista. Ku ajo është e kundërligjshme, duhet me qenë Pacient. Që dje, që qyre, 40 krejt, euro. 40 euro, qyre. Vesh një moment, qyre zotri kryetar, vesh një moment, qyrni, që Florie ka bosh, dorëzimi dy proteza e 40 euro, që, kë, që. Besim Gjemali, dorëzimi i një proteze 20 euro, që. Hadia Ademi, krejt, krejt pacientat. Deri kur u bo problem, buri Sadje Bilallit, njeri pa asnjë veshk, i njeri ka vdek. Aty u bo problemi, ky drejtori, jo, tash të zëni pa pare, a kon qështu? Këto vetëm të shishim Veç pa- datat, vitit Që- që që vit data, kanë qenë, për kurit kanë deri, qenë, krejt- vetë më thonë, tash nuk paguajnë. Kur tash nuk paguajnë? Ua, kryetar, Se se po ki ka, pru ti me me shkrim. qyrë datën, mëre, qyrë data 29 katërtin. Që dje, edhe na i kena, edhe na i 29 kena. april 2014. Shqyqoni. Lutna. Ë, unë këtë burr këtë do ta marr, unë sa e di, kanë qenë të lirum të gjithë. Drejtor, të Unë lutna. po kryn rregull. Ti ki thonë Po kategorisht ne që jam informacion jam atë sigurt, ti mos më jap Askush që s'ki pru me shkrim. Na kena bo presion. Ku është shefi, ku është Veç me letra. autoriteti? Edhe vendimin sot do të merrni vendimin edhe pikë. Edhe ndëgjo, Edhe drejtor tjetër herë, mos kam informata pa ligj. Prej, ja, prej gurit të kësaj, që që, Kërkun në Kosovë nuk ka një teknik dhomve, një specialist me punu. Që zotri Se kryetar? sa e merr një mos, kurse na duhet qatë mos duhet me punu 3-4 orë. Okej, na do të qysh më më Vesh një moment, që qyre Adnan Bilali me urdhrin e drejtorisë lirohet për ky. I pari u liru, e dyta ka qenë motra e tij kur ka ardhur me një reparatur protezës, që qyshe paternin e dyta, edhe ky tha jepja më. Unë e kërkova me shkrim, tha qyre na kena urdhresën me shkrim që duhet me pagu krejt. Me ardh ky mi ngjite, ky e invalidje, gjithkush me paguj. Bire me shkrim, ky se ka pru me shkrim. Edhe kena kërku prej shefit tha, po qyre tha këta vet tha e kanë shkel ligjin, se Ministria e Shëndetësisë e ka pru listën, Autorizues, unë atëherë nuk e kom pas kompetencë, nuk kom qenë drejtor. Ishe Nuk kom qenë drejtor, zëvendësdrejtori nuk kom 16 qenë drejtor. Drejtori është drejtor, zavendës është zavendës, edhe është shefica, e ka përgjegjësi, e ka edhe e din çka Po punë ti që ka ki marrë. thonë vetë shefisës, kush ta përdita, thirrin e dikush ta përdita. Afërditën unë Ti jam vetë i këtu. ki thonë, po, Kryetar, kanë qenë të lirum të gjithë ata të cilat kanë pas nevojë, pse nuk është bërë, do të shqyqoj këtë punë. Unë nuk s'e kanë kam qenë të informatë, liru. po Ti e di shqyqoj. shumë mirë, deri sa se sa vijat ka thirrë në telefon edhe Ë, ka Nuk kemi marrë me telefona, doktoresh, nuk po merrem me telefona. A do një marrë në zyrë kryetar? Kryetar, doktoresha përgjegjësia e të shëndetit. Pjesat e mdhaja të pacientave, i dhënve me Karias Mitrovic. Në vitin e 2012 e patëm bërë një vizitë sistematike. Ishim në protetikë. Edhe ti e din që qysh ka qenë rrjedha e pagesës në Po, protetikë. po. E pagesës ka qenë e arsyeshme. Edhe atëherë kemi vendosur që secili person i cili shkon në protetikë lirohet për pagesë. Kategoritë e lirume, me ligj. Tash, ë, do me thonë, ë, kjo po bjen që, ë, do me thonë, pagesa dhe aty nuk i po përveç që ky person kush që që kush pas ka qenë, që i ka pagu tjerë këto. Jo, jo, pa, Këto, atë. na shumë që kanë paguar, edhe kjo s'duhet me ndodhë më, pikë. Ë, Kryetar, më fal. Po, Që po, është ma Janë ma ma kategoritë e përgjegjësi. lirume me ligj. Edhe janë kategoritë e palirume me Po. ligj. Kategoritë lirume janë krejt personat mi 65 vjet. po, Edhe ato tjera. Edhe tjerat janë studenta që janë të rrallë për protetikë. po. Janë familjet e minatorëve, rastin e kalum bashkë për çështje qytyne edhe policinë e krimeve ekonomike. Po. Për çështje pse paguajnë ose s'paguajnë. Për rastet që janë me ligj, nuk e di. Nuk kanë gjetë diçka që është shkel. Na, na, s'ka flet. Nuk eh, ata i kanë bo ekspertizën e protokolleve, ekspertizën e këtyne në bankë, pagesave këto edhe kanë pa që nuk kemi shkel ligjin kërkon. Rregull. Urdhëresë o dhomë, keni paguar. Po veç për rastet lirume, kryetar, për rastet lirume me ligj, Kategoritë ndryshme. kategoritë e ndryshme, nuk janë tonë të lirum. Për shembull, unë si punëtor jam e lirume, po sikur të kisha punu në arsim, si isha punë e lirume. Po, po. Po veç këtu ka edhe njerëz në mbarit luftës që i kanë paguar. Ai jo. Jo, jo, lutna. Nëse, nëse s'ka deklaru që është invalid i luftës, s'ka dhonë dëshmi, është e mundur. E, e si mundu na me liru të gjithë njerëz? Men, që që tash ju tregoj. Bash për këtë çështje unë kom shku në Pejë, kom shku në Prizren edhe në Gjakovë. Me marr informata sa paguajnë, qysh paguajnë edhe qysh edhe na me vepru me një mostër të rajonit. Po. Në e, komunën e Pejës është marrë vendim në kuvend. Po, Është marrë vendim me pagu gjithë. po. Kategoritë e lirume me pagu, këto të lirume që ajo me pagu çmimin që është prej ministrisë, 20 euro për protezë. Kategoritë e palirume me pagu dy fishin. Po. Për shkak të harxhimeve, për shkak se s'kan mujt me mbulu materialin, se është material pak i kushtueshëm. Sa kushton? Për një protezë. Për një protezë dikon shkon material për afërsisht 15 euro. 15 euro. Po. Sa proteza bëhen në mujt? Varësisht, dikon në vit e ditë 150 që 120 në vit. 150 në vit. Po. 150 në vit. Po, Se janë, si që kryetar, Do të jetë të financuar për komunë. ju falenderoj. Po, pikë. Tjetër. Tjera probleme. Kemi një pak. Stomatologji edhe teknik. A i sa vite? Mja qytetit, sa e kum pa unë është shumë e, e popullume. Edhe aty punon stomatologu veç një ndërrim. Po veç një është, ai bën nxjerrjet, ai bën shërimet. Edhe aty ka nevojë për, edhe për një stomatolog, për dy stomatolog s'paku, në Iliridë gjithashtu, se aty krejt të frekventojnë, prej Proponiqi, Tërnavci e knej krejt ajo pjesë frekventojnë që ato dy punkte. Edhe aty kish pas nevojë edhe për një stomatolog. Në Bare është ordinanca A bën ti mua që mos me të luhati. E dyta drejtor tash me ty po bisedoj. Unë kam dëgjuar që këtu në mbrana në objekt pije duhan. Është e vërtetë? Shenja tjetër tash. Nuk ish dasht me qenë. Unë e Është di që ndalu nuk me është rastësisht. Komisioni është i... Është komisioni për mbikëqyrje, për për po, Kush është ai komisioni? jo në kamerat, jo në ndonjë numër, është është doktoresha prezente, është Dalim Resul shpesh, Solmani, deri me është sot s'kemi nzonë, s'do me thonë kryeinfermieri. që s'kan pi, e që si kemi pa na. Mirë po, na sa kemi dalë në për teren, Në nuk kemi vazhdimisht has kontrollohet, punëtorë që tash kanë mbas pi. neve shenjat janë Dalim ligji shpesh, është, shenjat janë gjithkohë. kishim pas qef me nxon dikon. Unë kam dëgjuar që pas kohë, për arsye se ju ka shumë nxonë me probleme tjera, tani shëndetësia është në rend një për mua. Dhe kjo ka më ndodhur një ndër më të mirat që ka me qenë në në krejt Kosovën, komunën e Mitrovicës. Dhe në qoftë se është nevoja 10 herë kom me ardhë me shiqu dhe me fol me pacient. Nuk ka me pos më që shka qenë përpara. Pikë. Nëse nëse më lejohet rendim, nëse don. Pse terminet unë i qes, unë jam shef i mjekësisë familjare, e i qes terminet edhe i pa poshtë. Gjithsecili pacient e ka numrin edhe i shkruan ora e kur ka mu vizitu. Domthon i qes terminet për një muaj ditë, edhe tash pacienti mundet prej të shtëpisë me telefonu është numri që është motra gjithmonë prezente, edhe thot nesër muna të fillon doktori mu kontrollu Pi sa ora, pi qikaq ora. E bën terminin edhe nëse vjen qat minut, qat minut kom me hi, se i caktohet ora. Pastaj të shiqojna mundësitë edhe intervenimit të mjekësisë cilët ju sigurisht si doktore jeni të zotë për me për me ndihmu në atë aspekt. Çështja e barnave, si është si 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 situatë rast? Është shumë keq. Unë e kom dëgjuar prej pacientëve që janë ardhur këtu, Dhe janë ardhë, s'kanë pas barna, ka thonë shkojnë te ajo Bahtiri që i ka nalë. Cilën njeri mund të guxon të thotë këtë fjalë? Është për keqardhje seriozisht. Do të keni një sponsor prej tyre, për arsye se unë thash, deri tash jam mirë shumë, se nuk kom pas mundësi me u marrë, se kom pas probleme tjera. Taj do të merrem shumë me juve. Edhe duhet profesionalizëm, duhet disiplinë, duhet pastërtim dhe kthim në ato evropian. Nuk ka me pas më që shka qenë përpara. Pikë. Vite me kërkesën e juve personale që i kena bo që 3-4 muaj, po nuk ka arsyeshmëri pse. Për një muaj raportet janë 49 pacienta. Bare. 49 pacienta me blloku një mjek me dy motra, me shë, me harxhime drunit, nxemjes, ujit, transportit duhet ekstra me shku me marr. Sadre, a i kry me Sadre? Sa mirë, që më vjen që tash në këtë. Specializim jam radiolog, radiologji, dhe një vjetë. Shumë mirë. Po. Okej, a je vetëm këtu apo? Këto jem për momentin tash e vetëm, për një doktor e kemi në teren. Po. Po, këto është një veç para dite, po zëvendësoj disa vjen ai tjetër për teren, për shkak se nuk ka një herë mungesë. Ne pushime Mirë, po. janë, po, një herë është mirë shumë. Okej. Shërbimi me për me po qenë, është defibrilator në rastin Po, janë kolicat për qikla e marrë. Ka marrë E këtu mundohem që që tregoj që tregoj drejt drejtori këtu mundohem fokus e mbrojtje se Sipas se që është emergjencë, neve na na vynë ampullat, sidomos Për mbajtje Po, njetë. Po, për mbajtje këtu zakonisht për to s'na met keq asnjëherë. Po. Mirë. Çka jeni vetë keq jo që do të më thonë? Po që tu jenë ma urgjencë, do. Po më mirë. Se ka rrika këtu. Po në sa mos Realisht na na kemi qasje prej